Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Hagjenaso, si dhe punonjës të administratës të kësaj ministrie, kanë dhuruar sot gjak për fëmijët talasemik. Vendimi është marrë në përgjigje të kërkesës së kryqit të kuq shqiptar për të ardhur në ndihmë fëmijëve talasemik apo personave të tjerë që kanë nevojë për gjak. Është një thirrje që i drejtohet të gjithë qytetarëve. Besoj që një veprim i tillë e konsolidon më shumë shoqërinë, e bën atë më solidare. Është një veprim shumë human, shumë social. Në kuadër të ditës së botërore të dhurimit të gjakut, kryqëkuqe nisi fushatën e sensibilizimit në Ministrinë e Transporteve për të dashtriat edhe në institucione të tjera. Kryqëkuq shqiptar bën shpeshher apel për dhurim gjaku, pasi në bankat e gjakut ka mungesa të theksuara. Duke u nisur nga numri i madh i fëmijëve talasemik, nevojat janë shumë të mëdha, por nuk arrihet gjithmonë të arrihet ky numër, që ne kemi një numër të përcaktuar rreth 400 çese flakon gjak për të dorëzuar, por nuk arrihet gjithmonë. Shikojmë një vështirësi shumë të madhe. Çdo person mbi 18 vjeç mund të dhurojë gjak, por shqiptarët kanë pasiguritë e tyre, thot koordinatorja pranë kryqit të kuq. Ka shumë persona të cilët kanë pjesën e frikës, të frikës për ndonjë infeksion, të frikës thjesht si tabu, që dhurimi i gjakut nuk bën keq, por bën shumë mirë. Dhurimi i gjakut nuk jep absolutisht asnjë efekt anësor.